kjo pjesë mbetet thjesht për faktin që njeriu do të duket mirë në çdo moment. Unë dua të dukem mirë në çdo moment përballë njerëzve që më shohin. Dhe mund duhem që kanë qoftë del ti për shumë me një palë shapka me gisht. Jo, nuk e kam tek shapka, të tesh, është dhe tek flokët, edhe topuz, po ka dhe topuze, ka dhe flokë të lartë dhe të palartë, ka dhe flokë të dalë nga deti, ka dhe... Kujdesi duhet jetë në çdo moment, absolutisht. Të donë duhet me qenë të kreur, thotë, edhe kur shkojmë në plazh. Po, sa më shumë kujdesin, nëse me një kapele ti arrin ti mbulosh, nëse flokut i ke shumë keq, apo nuk ndihesh komod me veten, pse jo mund ti kamuflosh me një shall, me një kapele.